Gjykovës përfituese që vënë ka shi rendit republikan në Kosovë dhe ka shi autonomisë e institucioneve të rëndësishme, si që është në këtë rast vendi, si organi me lartë legislativ dhe organi me lartë dhe politik i vendit. Dhe si tilë, kjo vendim është i papranushëm për ne dhe duhet jetë i papranushëm për këtë zilë ata që e duan republikën dhe e duan demokracinë në vend. Konsiderojmë që ky vendim i gjykatës kushtetuese nuk po i lën vend në as demokracisë e as kushtetueshmërisë në vend, e as më pak parlamentarizmit. Dhe në këtë mënyrë të vendimarrjes gjykata kushtetuese po e konfirmon edhe njëherë se sa thellë dhe sa gjerë horizontalisht është i kapur shteti i Kosovës dhe sa e rëndësishme është angazhimi për ta luftuar këtë kapi që është bërë shteti i Kosovës dhe i cili po vendoset si institucione individuale në interes të një partije apo një grupi klanor politik si që është klani Front të IPDF-s. Sa i përket takimit sotëm, ne kemi diskutuar për këto çështje, pra për vendimin e gjykatës kushtetuese si dhe për seancën e ardhshme që pritet të mbahet javën e ardhshme. Lëvizjave të vendosje që ndron ato qëndrime që ka pasat më herët, ne asë nuk të votojnë kandidatët të kandidatë të partijës të fëndirë Kosovës që mund të parasjesin në seancë, asë nuk do t'i bëjmë korrum për të kësë dhe në asë një formë nuk do t'jemi pjesë e shfar do negocimi apo bashkëpunimi me për të këmë për krimin të qeverisë. Dhe konsiderojmë që edhe bërë shprejtë të kërëmërinë e kanë qëndimi një. Në anën tjetër, përsa e përket një marveshjeve të vizur në mesit dhe plobut, plobut ka marrë edhe pak forësën në këtej përgjigjen nëse kriteret, parime që revizjar në ndosi me herët i ka diskutuar dhe paracitur në shkrim, janë të pranumëshme për ta që të aferu pas taj të atrimi të të bashkës qëtës. Doktor dhe plobut, nuk do t'ja bëjt korumin PDK-s? Për këtë nuk e di, unë e pëthëm ajo është qëndrimi revizjeve dhe ndosi. Ta që edhe blokë është paka shumë shumë. Blokët kanë thënë që në asë të një pjesë në opcionë, dhe në përkrimi në qeverisë bashkë për të dhe e konsideroj që këto fjallë publike e bartën e përgjësit malë dhe duhet marë. Sa koj keni dhe në blokët? Ose sa ka kërkuar po blokët? Nuk është qështje kohë, ne kemi thënë që bashkëpunimi duhet të bazohet në marveshje parimore, që ka qenë edhe më herë. Dhe jemi mëse të bindur që po ta kishim këtë marveshje para seancës së parë, atëherë edhe gjykata kushtetuese dhe vendimi i gjykatës kushtetuese do kishte formë tjetër, sepse do ta shihnim që po përballet me një bllok shumë më madh politik, edhe me një fuqi shumë më madhe politike. Dhe kjo do të kishte kontribuar demokratizimit të vendit, është mëkat që është humbur kjo kohë dhe konsiderojmë që nuk do duhet humbej më kohë në diskutime të tilla për çështjet për të cilat dim qendrimet e të dyja parë. Pra natyrisht bloku duhet ta diskutojë këtë dhe të na themi përgjigje për ato kriteri. A presni që të mërë në... Për negociat të tjera, të më thonë që ajo marveshje nuk ka... Po, kemi diskutuar mjaft, mendoj që nuk ka hapsir të tjeshme për diskutime, është kohë atë marim vendime, jo të gasë. A presni që të mërë në përgjigje për asantës së ashtë me përgjigje? Po, besoj që po. Sot qëfar diskutuar, të sotë i mene? Këto kushtet që i keni pas, apo... Sot është diskutuar më shumë për seancës, se si do punë të rjetë ajo dhe qëfar të mund të ndodhë këtë, dhe për vendime gjykatës kushtetuese në tërështë, pra atë se si e shojnë me këtë vendime gjykatës kushtetuese, për të cilën ka pajtushmëri dhe pa e tjera, që paka shumë para përse për shtutë, në kemi të gjuar edhe deklarata publike të përfaqësuesve të bllokut të ditën e djeshme, që është një vendim i cili, siç është thënë nga ata, është i shkruar nga PDF, dhe jo dhe ne konsiderojmë që një vendim i cili paraqet një pulsë institucional, është i shkruar nga PDF, i prezentuar si vendim i gjykatës kushtetuese, nuk do duhet të ishte i pranueshëm në asnjë mënyrë, sepse ashtu po ja pranojnë për kopje shtetit që ka për Partia Demokratike. Po, so, a keni ne qëndrën sans, a keni më largu prej sansis, kohë ku do të votohet në shtetë? Po, për këtë do t'ju njëftojmë para sansë.